Në radhë të parë do më falësh që dola e pakrehur, po sa i lava flokët edhe nuk kam arritur t'i drejtoj. Po, nuk më duroj këtë lija pa përgjigje. Ça na duhet ne për jetën tënde, moj zonjë? Mirë, moj e zonjë e dashur, nuk të duhet për jetën time, edhe mua nuk më duhet për jetën tënde, po pse vjen edhe komenton përderisa s'të duhet për jetën time, pse i shikon videot e mia? Tani do të të mësoj, se e shikoj që je e re në këtë, se ke filluar të çosh edhe ti video, se si bëhet ky sporti i TikTokut. Ta marrë çik me sportivitet TikTokun edhe jo me kaq kështu. Lartë TikToku ka 1, 2, 3, 3 pika. Atje të thotë se ç'mund të bësh me profilin e Nina Eva kur nuk të pëlqen. Do vesh atje dhe do zgjedhësh atë që të thotë bllok, edhe mund të më bësh bllok në qoftë se s'të intereson. Në qoftë pastaj se je nga ata që të intereson, po të vjen inatë, edhe nuk e mban dot atë të ha maçi zi për brenda, e themi neve nga Zagoria, të haj maçi zi për brenda, nuk e mban dot atë edhe duhet ta shprehësh, ta thuash, je mirë pritur te faqja time të komentosh çfarë të të doj qejfi ty, edhe të shikosh dhe jetën time, se është jetë interesante, moj. Mos pandet, jo unë tani të tregova që vajta në dyqan edhe bleva, nuk vajta në dyqan, vajta në treg, bleva peshk edhe fruta. Që nuk do shikosh tani se sa bënin peshqi, sa bënin frutat, si ishin, si ashtu. He tani.